Fetelor, normalisht për bojnë pak rrallë, edhe për para pak, punësët të Fadil Berisha. Po të papare, për Fadilit, njeri humanitar që nga kanë dimu neve jetë të stradës, nga ka mërmallin, nga ka mërmallin, më kimin, nga ka mërmallin, më kimin, nga në këto sosë, zësëm për rrinë në New York? Okay, union. DJ, in the deck.